Ka të referuara, pra. A merr foshnja e lindur përmes surrogacis, material gjenetik nga nëna surrogate? Material gjenetik jo, material gjenetik flas gene jo. Sepse material do të thonë më fëmia vendoset embrioni krijohet nga materiali gjenetik i prindërve që nuk kanë, do të thonë i prindërve që më zonja nuk ka mundësi ashtu aftësi, nuk ka ka probleme shëndetësore, ka probleme shëndetësore që nuk mund të arrisi fëmijën brenda vetes vet, por ka mundësi ta krijojë. Ky embrion vendoset siç bëhet fekondimi in vitro, por që njeriu e fut ke, domethënë embrioni vendoset ke nëna biologjike. Kjo e domethënë vendoset embrioni tek ajo zonjë e cila pranon që të jetë një nën zëvendësuese. Dhe në ligjin ton thuhet që nën zëvendësuese mund të jetë një grua e cila është mbi 25 vjeç dhe ka lindur një fëmijë. Po, dakord, këto i kam qartë, kam lexuar me vëmendje ligjin.